Ashtu si që ishte premtuar, njeriu që bën magji me topin, Agi Magushi, theu një rekord botëror në Shkodër. Duke xhungluar topin me kokë kur makina ishte në lëvizje, shqiptari nga Kosova për 50 minuta përshkoi 7 km e 100 metër. Nisja ishte në hyrjen e qytetit për të përshkuar më pas zonat më kryesore. Për të promovuar dhe bukurinë që ka Shkodra në arenën ndërkombëtare, një pjesë e rekordit duhet të kalonte në zonën e Muzalit të Gjuadolit dhe në Pedonale. Pasi përshkoi 7.1 km, aq sa mjaftonte për të thyer rekordin që e mban Turqia, makina rekordmen finalizoi udhtimin në sheshin përpara bashkisë Shkodër. Në shenjë falënderimi për kampionin nga Kosova, kryebashkiak i Ademi rezervoi një pritje zyrtare në hollin e bashkisë. Një rekord që në fakt për shumë është i njohur, por ishte rrisin në qytetin e Shkodrës, e për këtë duhet ju falënderu. E gjej rastin ju mirëpritem, ju uroj sukseset më të tjera. Më marr mendje për Shkodran ka kanë veçantë, ka kanë ndryshe. Dhe sigurisht një rekord i ri që vjen tek ju edhe për këtë meritoni përgjimet tona si qytet edhe por edhe si shqiptar. Kam kënaqësi dhe një herë dua t'i falënderoj të gjithë qytetarët e qytetit të Shkodrës, policinë e Shkodrës, institucionet, gazetarin Claudian Zhimoni, zëtri Filip, vilnet e tjerë të cilët më mundësuan që të organizohet ky spektakul me karakter botëror. Faleminderit të njerë për të gjithë. Tashmë edhe Shkodra është bërë pjesë e librit të rekordeve botërore dhe për këtë event kaq të veçantë, një kontribut dha edhe TV1 Channel, pasi është televizioni që soli në Shkodër kampionin Agi Magushi dhe në bashkëpunim me bashkinë organizoi gjithçka.